me pas pra parlament pas datës 28 prill, edhe me vazhdu me qeveris e me abuzu me pushtetin, me I përdur pastaj parat e taksa paguzve të Kosovës për fushat elektorale, edhe mos mi jap llogari askujt për këtë. Pra, e ka detyrën e përcaktuar në para vetes se çka dëshiron, tesat, shikoni, nëse unë e ti merremi vesh për marrë në emision të jo, më keni ftu në telefon, jo me mesazhe të WhatsApp-it për me arë në telefon. Pra ne takim për një emision, pra bëhet paktën me një bisedë normale, jo me mesazhe të WhatsApp-it, që mundesh me zgjedh presidentin e vendit me mesazhe WhatsApp-i. Po, Zotri Agji, ju kishit deklaruar edhe më herët, kam fjalën Partia Demokratike e Kosovës, kishte dhënë qëndrimin e tyre se në takim presin që të marrin një ftesë fillimisht zyrtare në formë të shkruar nga ana lëvizjes së vendosje, të jetë një ftesë e konkretizuar dhe më pas të shqyrtohet në rast se do të ekzistojnë mundësitë për të zhvilluar ky takim ose jo. Megjithatë, një ftesë zyrtare nuk është se erdhe, kam fjalën në formën e shkruar, por erdhi një ofertë nga lëvizja e vendosje. Sigurisht se për një çështje kaq të rëndësishme për institucionet shtetërore duhet bisedohet me një agjendë caktuar dhe me një komunikim normal edhe zyrtar. Partia Demokratike është përgjigj edhe kryetari Hamza ftesës kurtit për takim para vendimit të gjykatës kushtetuese për çështjen e presidentit. Ju e keni pa që Partia Demokratike ka qenë e gatshme marrë pjesë procesin e votimit presidentit për një president konsensual. Dhe pas kësajna ka pasu takimi tjetër I kryetarit ton, Bedri Hamza, dhe ka folë për procesin, pra që s'parit merr mi vesh për procesin e zgjedhjes së presidentit, pastaj të gjendet një emër I cili do të ishte I pranueshëm. Pra për të gjithë, edhe që votimi të jetë I suksesshëm. Këtë takimin e kryetarit ton Hamza dhe parimet të cilat ka biseduar nga lëvizja e vendosje është bërë përpjekje me keq interpretu për nevojat e tyre politike. Prandaj, pas kësajna ka pasu... Ku u tentua të keq interpretohet? Pra, në takimin, ashtu si na ka informu kryetari Hamza, në takimin e tij me Kurtit, ka folë Bedri Hamza parit të dakordohemi për procesin. Që duhet të jetë procesi për zgjedhjen e presidentit. Pastaj kalojmë. Nuk ka pas marrëveshje për procesin. Zotri Agji, keni kërkuar një garancë nga lëvizja e vendosje se dy kandidatët që ju do të propozoni do të marrin besimin e tyre, megjithatë kandidatët nuk ishin bërë publik. Dy kandidatët, pra në këtë proces, pra jo detyrimisht janë Partisë Demokratike, por janë të propozuar nga Partia Demokratike, që do të jenë pranueshëm. Mirë po. Por pse ishte e vështirë që të bëheshin ditur emrat? Po, nëse unë e ti nuk merr me vesh për procesin,